Surja El Mu'minun, Mekase, 118 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Me të vërtet janë të shpëtuar besimtarët, të cilët janë të përulur në namazin e tyre, të cilët shmangen nga fjalët e kota, të cilët japin zeqatin, të cilët e ruajnë nderin e tyre nga marrëdhëniet e jashtëligjshme, përveç se me gratë e tyre ose me skllavet që kanë në zotërim, dhe për këtë nuk janë fajtor. Ndërsa ata që kërkojnë përtej kësaj, pikërisht ata janë shkelës të kufive, të cilët u përmbahen amaneteve dhe detyrimeve të marra, dhe të cilët i kryen rregullisht faljet. Pikërisht, ata do të jenë trashëgimtarët që do ta trashëgojnë Firdeusin, ku do të qëndrojnë përjetësisht. Me të vërtet, ne e kemi krijuar njeriun prej palsës së baltës, e pastaj e bëm atë pikë fare dhe e vum në një vend të sigurt, mitër. E mandej, pikën e farës e bëm droçkë gjaku, e pastaj e bëm copës mishi pa formë, mandej, me atë mish bëm eshtrat, pastaj i veshëm eshtrat me mish dhe pastaj e bëm atë njeriun krijes tjetër, duke i futur shpirtin. Qoftë lartësuar Allahu, krijuesi më i përsosur. Mandej, pas kësaj, ju do të vdisni. Pastaj, ju me siguri që do të ringjalleni në ditën e kiametit. Ne kemi krijuar mbi ju 7 qiej dhe nuk jemi të pakujdesshëm ndaj krijesave tona. Ne zbresim ujë nga qielli me mas të caktuar, pastaj e depozitojmë atë në tokë. Por nëse dëshirojmë, ne jemi në gjendje ta heqim atë tërësisht. Nëpërmjet ti, ujit, ne bëjmë për ju kopshte hurmash dhe rushi, ku ka shumë fruta për të ngrënë, si dhe pemën që rritet në malin e Sinajt, e që u jep vaj dhe mëlmes atyre që e hanë. Vërtet, edhe të bagtit, për ju ka shenja për të medituar. Ju pini atë që gjendet në barkun e tyre, hani mishin e tyre, nxirrni shumë dobi të tjera dhe udhëtoni me ato, ashtu siç udhëtoni me anije. Ne e dërguam Nuhun te populli i tij dhe ai tha: O populli im, adhuroni Allahun. Ju nuk keni zot tjetër të vërtet përveç ti. Vall, a nuk keni frikë prej ti? Por paria e popullit të ti, që nuk besonte, tha: Ky është veç se njëri si ju, e do vetëm të madharohet mbi ju. Sikur të kishte dashur Allahu, do të dërgonte engjëj. Nuk kemi dëgjuar diçka të tillë nga të parët tanë të lashtë. Ai është njëri i marrë, andaj, lërën e të një farë kohë. Nuhu tha: O Zoti, më ndihmo, sepse ata më quajnë për gënjeshtar. Dhe ne i shpallëm atij. Ndërto anijen në nësyt mbi kqyrjen dhe frymëzimin ton. E kur të vi urdhëri ynë e të vërshoj ujë nga furra, ngarkon në anije prej çdo lloj gjallese nga një çift dhe familjen tënde, përveç atyre që janë dënuar të humbasin, dhe mos mu drejto për ata që kanë bërë të këqija, se ata me të vërtet do të fundohen. Kur të hipësh në barkë ti dhe ata që janë me ty, thuaj: Qoftë lavdëruar Allahu, i cili na shpëtoi prej popullit keqbërës. Dhe thuaj: Zoti im, mos barko në vend të bekuar, se ti je më i miri për të na zbarkuar. Sigurisht që këto ishin shenja. Në të vërtet, jemi ne që i vëmë në provë njerëzit. Pas tyre, ne krijuam një brez tjetër.
Atyre u quam një të dërguar nga gjiri i tyre që u tha: adhuroni Allahun, ju nuk keni zot tjetër përveç ti, val, a nuk friksoheni? Por paria e popullit të ti, e cila nuk besonte dhe e mohonte takimin në botën tjetër, dhe se cilës i kishim dhënë të mira në këtë botë, tha: ky është vetëm njeri si ju, ha nga ato që hani edhe ju, dhe pi nga ato që pini edhe ju. Nëse ju i bindeni një njeriu si ju, me siguri do të jeni të humbur. A ju premton ai që kur të vdisni e të bëheni pluhur dhe eshtra, do të ringjalleni vërtet? Sa premtim qesharak që është! Nuk ka jetë tjetër përveç jetës së kësaj bote. Ne jetojmë e vdesim e nuk do të ringjallemi më. Ai është vetëm një njeri që trillon gënjeshtra për Allahun, prandaj nuk i besojmë atij. I dërguari tha: o Zoti im, më ndihmo, sepse ata më akuzojnë se gënjej. Allahu tha: së shpejti do të pendohen. E me të drejt, i kaploj ata një zëj të mërshëm, dhe ne i bëm si gjethe të fishkura. Larg qoft nga mëshira e Allahut populli keqbërës. Pas tyre, ne krijuam brezni të reja. Asnjë popull nuk mund ta shpejtoj apo ta ngadalsoj kohën e caktuar për të. Ne i kemi nisur të dërguarit tan njëri pas tjetrit. Sa herë që një i dërguar i shkonte ndonjë populli, atë e quanin gënjeshtar. Prandaj ne i kemi bërë ata popuj të ndjekin njëri tjetrin në shkatërrim dhe i kemi bërë histori që rrëfehen. Qoftë larg nga mëshira e Allahut populli që nuk beson. Pastaj dërgua Musain dhe vëllain e tij Harunin me mrekullit tona dhe autoritet të qartë te faraoni dhe paria e tij. Por ata ishin njerëz arrogant dhe nuk i pranuan. Ata than: val, a tu besojmë dy njerëzve që janë si ne, ndërkohë që populli i tyre na shërben neve? Kështu, ata të dy i shpallën për gënjeshtar, andaj ishin nga të shkatëruarit. Në të vërtet, ne i dham librin, Teuratin, Musait, që ata të udhëzohen në rrugë të drejtë. Ne e bëm birin e Merjemes dhe nënën e tij mrekulli për njerëzimin dhe i strehuam rrëz një kodre të qetë me burime ujë. O të dërguar, hani nga të lejuarat dhe bëni vepra të mira. Vërtet, unë e di mirë çfarë bëni ju. Vërtet, kjo feja juaj është një fe e vetme, ndërsa unë jam Zoti juaj. Andaj friksohuni prej meje. Por ata popuj ku u quan të dërguarit u ndanë në grupe në çështje të fesë tyre. Çdo grup ishte i kënaqur me ato që kishte. Andaj lëri ata në padijen e tyre për një farë kohe. A mos mendojnë ata që ne, duke u ardhur në ndihmë me pasuri dhe djem, po nxitojmë drejt tyre me të mira? Kurse si, por ata nuk janë të vetëdijshëm për këtë. Me të vërtet, ata që dridhen nga frika e Zotit të tyre, që besojnë në shpalljet e Zotit të tyre, që nuk i shoqërojnë asgjë në adhurim Zotit të tyre, dhe që kur japin atë që japin, zemrat e tyre i kanë plot frikë nga që do të kthehen te Zoti i tyre. Ata nxitojnë të bëjnë vepra të mira dhe për këto punë janë të parët. Ne nuk ngarkojmë askënd për te i mundësive të tij. Te ne është libri që flet të vërtetën dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Por zemrat e tyre janë mos përfilëse ndaj këtij Kurani. Ata kanë punë të tjera më të këqija se këto, e të cilat po vazhdojnë t'i bëjnë.
por kur i dënuan pasanikët e tyre në betejën e Bedrit, atëherë ata vajtonin. U thuhet: mos u lutni sot. Ju nuk do të keni ndihmë prej nesh. Juve ju janë lexuar vargjet e mia, por ju tërhiqeshit mbrapa me krye lartësi. Ju flisnit kotësira për të Kur'anin, si dikush që rrëfen natën pralla. Vall, a nuk kanë medituar ata mbi fjalën Kur'anin, apo atyre u ka ardhur ajo që nuk u kishte ardhur të parëve të tyre? Apo ata nuk e kanë njohur të dërguarin e tyre, prandaj e mohojnë atë? Apo thonë, ai është i çmendur? Jo, ai u asjell të vërtetën atyre, por shumica prej tyre e urrejnë të vërtetën. Sikur e vërteta të ishte sipas dëshirave të tyre, atëherë do të shkatërroheshin qiejt dhe toka dhe gjithçka që gjendet në to. Ne u kemi dërguar atyre këshillën, Kur'anin, por ata shmangen nga ajo. Apo kërkon shpërblim prej tyre? Shpërblimi i Zotit tënd është më i mirë. Ai është më i miri i furnizuesve. Ti i fton ata në rrugën e drejtë, por ata që nuk besojnë jetën tjetër shmangen nga rruga e drejtë. Sikur ne ti mëshironim ata dhe t'u alargonim fatkeqësit, sërish ata do të endeshin të hutuar në humbjen dhe mosbesimin e tyre. Ne i dënuam ata një herë, por ata nuk ju përulën Zotit të tyre, e as nuk i drejtuan lutje. Dhe kur u hapim atyre derën e një dënimi të madh, atëherë zhyten në dëshpërim. Është ai që ju ka krijuar dëgjimin, shikimin dhe zemrën. Sa pak që e falenderoni ju. Është ai që ju ka sjell në tokë, dhe para ti do të mblidheni të gjithë. Është ai që jep jetë dhe vdekje, dhe ati i përket ndërrimi i ditës dhe i natës. Vallë, a nuk kuptoni? Por ata thonë ashtu siç kanë thënë të mëparshmit. Ata pyesin: vallë, pasi të vdesim e të bëhemi eshtra e ve, vërtet do të ringjallemi? Kjo na është premtuar neve dhe të parëve tanë, por këto janë vetëm prallat të popujve të lashtë. Thuaj, e kujt është toka dhe gjithçka që gjendet në të, nëse e dini? Ata do të thonë: të Allahut. E ti thua ju: vallë, a nuk po ja vini veshin? Thuaj: kush është Zoti i shtatë qiejve dhe Zoti i fronit madhështor? Ata do të thonë: Allahu. E ti thua ju: vallë, a nuk keni frikë ju? Thuaj: kush është ai që ka në dorë pushtetin mbi çdo gjë, i cili mbron, por prej tij nuk mund të mbrohet askush, nëse e dini? Ata thonë: Allahu. E ti thua ju: atëherë, përse ma jepseni? Ja, ne ua kemi zbuluar atyre të vërtetën, por ata janë gënjeshtar. Allahu nuk ka zgjedhur për vete ndonjë birë, dhe përveç atij s'ka asnjë zot tjetër, përndryshe çdo zot do të merrte atë që ka krijuar dhe do të ngriheshin njëri mbi tjetrin. Qofti i lartësuar ai nga shpifjet e tyre. Ai di të padukshmen dhe atë që shihet. Ai është shumë lart mbi zotat që i ja quajnë atij për shok. Thuaj, o Muhammed: o Zoti im, sikur të ma tregoje dënimin që u ke premtuar atyre, atëherë, o Zoti im, mos më lër mua me popullin keqëbërës. Dhe me të vërtet, ne jemi në gjendje të të tregojmë ty çfarë u kemi premtuar atyre. Largoje të keqen me atë që është më e mira.
ne i di mirë shpifjet e tyre. Dhe thuaj, o Zoti im, kërkoj të më mbrosh nga nxitjet e djajve, dhe te këti mbështetem, o Zoti im, që të mos i kem pran meje. Kur i vjen vdekja ndonjërit prej tyre, jo besimtarve, a i thot, o Zoti im, më kthe që të bëj vepra të mira në botën që kam lënë. Kurse si, me të vërtet kjo është një fjalë të cilën a i kote thot, pra pa vdekjes e tyre, do të ketë një kohë ndarëse, deri në ditën kur do të ringjallen. Kur të fryhet në sur, ditën e ringjalljes, atëherë midis tyre nuk do të ketë lidhje farefisnore, dhe ata as që do të pyesin për njeri tjetërin. Ata që u rëndohet peshorja e punëve të mira, janë të shpëtuar. Sa për ata që do të kenë peshore të leta, mu ata do të jenë njerëzit që kanë humbur vetveten, duke qëndruar për herë në xhehenem. Zjarri do t'u apërselloj fytyrat dhe buzët, aqësa do t'u duke në dhëmbët. Dhe atyre do t'u thuhet, val, a nuk ju lexoheshin shpalljet tona, dhe i quanit ato gënjeshtra? Ata do të thonë, o Zoti ynë, neve në mposhti e keqja, tekat dhe dëshira jonë, dhe ishim një populli humbur. O Zoti ynë, nxirrna prej xhehenemit, e nëse kthehemi prap tek e keqja, atëherë jemi keqbërës të vërtet. Ai do t'u thotë, rrini aty të përbuzur, dhe mos më flisni asgjë. Mes robërve të mi, ishte një grup i cili thoshte, o Zoti ynë, ne kemi besuar, andaj na fal dhe na mëshiro. Ti je më i miri i mëshiruesve. Por ju, o jo besimtar, i keni tallur ata aq shumë sa ju bën të më harronit mua së përmenduri, e përherë i përqeshnit ata. Unë i kam shpërblyer ata sot për durimin e tyre, e ata me të vërtet janë të shpëtuar. Ai do t'u thot jo besimtarve, sa vjet keni qëndruar në tokë? Ata do të përgjigjen, kemi qëndruar një ditë ose një pjesë dite. Pyesni ata që i kanë numëruar. Ai do të thot, keni qëndruar shumë pak, sikur ta kishit ditur. Mos vall, keni menduar që ne ju kemi krijuar kot dhe që nuk do të ktheheshit ne për t'ju gjykuar. I lartësuar është Allahu, sundimtari i vërtet. S'ka zot tjetër të vërtet përveç atij, Zotit të fronit madhështor. Ai që pos Allahut adhuron zot tjetër duke mos pasur kur far prove për këtë, me siguri do të jap llogari vetëm te Zoti i tij. Me të vërtet nuk ka shpëtim për mohuesit. Dhe thuaj, o Muhammed, o Zoti im, fal dhe mëshiro, se ti je më i miri i mëshiruesve.